Kush në derë, curri me fener, ditë e madhe, ditë e Zotit, po nata e Bajramit. Urime të gjithë, mos të madhe natën e Bajramit, edhe nëse ditën e Bajramit, curri uron me zemër. Edhe gurbetçarëve me zemër curri urime Bajrami. Ata që janë në gurbet, ata që janë në Kosovë se kanë ardhur. Curri ju pret me bakllavë, me qeshpice, edhe me tominet, ose me sot jashtë jetojnë. Janë sot jashtë, janë bakllavë. Do urime Bajramin të gjithëve curri me zemër. I love you diaspora. Ku tjetër po tjetër se curri i vjetër. Shkoj prej në Bostonit. Oh my God, oh my God. O Bostonës, o Gërbeshës, o Jaranës që më hej. Që curri o i ka prej dy bastona për Bajram. Jo ka prej një, po dy. Që tash, mi ka zot që është i papërvun. Që vetëm me shinë e currit. Me senzorat e currit e din çfarë bastoni është. Hey. Oh, yes. Please. Shka ma kjo bostona? O sheqera, a sheqer para, curës, gërbeshës, o jaranës, o natë, o 900-ës. Të më natë, o 900 me levuar për Bajram. Erën baklav, erën boston. Shpëlarje. Vezë, 30 vezë vetëm për 2 gjys. 30 vezë baklave. Vot po, baklavën kush e bon? Yes, please. Oh my God. Djath, çaj dhe një samon ose një pogaçe të nxehtë. Që më shapë. Vetëm për 99 cent. Ose 1 euro. Salkymos, e anës, cimës o vitios. Do më 99 domatja. Qepa, 59 cent me livore. Mreža falet. Mreža meni të Zen e-Commerce, mos harroni. Vizitoni firmën QTZ për Bajram në ekranin të Zen Popaj. Në prenar. Baburi 99 cent. Dhe pjeshka është 1 euro, ku tjetër po tjetër të curri vjetër. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po natë e Bajramit. Shpenzoni, mos i uni paret, se paret prishin, paret se delafati. Domthon harxhoni parë, se parja shkon e vjen. Parja është si autobusi. Qys, I love you diaspora, I love you kako shqiptar në gurbet. Edhe djem të Londrës, curri me zemër, urime Bajramin. Në Amerikë, ka jeni këtë shqiptar, urime curri. Qys, I love you.